përshëndetje të dashur nxënës. Un jam Hava Kelmendi, mësimdhënëse e matematikës. Sot për ju kam përgatitur një sim mësimore, krahasimi i dy numrave natyror. Ju do të mësoni të vendosni numrat natyror në boshtin numerik dhe t'i krahasoni ata. Materialin për përgatitjet prezentimit e kam përdorur nga libri Matematika 6, faqe 9 dhe Matematika 6 për mbledhje detyrash, faqe 4. Rikujtojmë, pse i krahasojmë numrat? Numrat i krahasojmë për të treguar cili është më i madh, më i vogël ose baraz. Cilat shenja i përdorim për krahasimin e numrave? Besoj se i keni kujtuar shenjat më i madh, më i vogël dhe baraz. Shembull, krahason numrat 138 dhe 86. Gjatë krahasimit, keni vrejtur se numri i parë, 138, është më i madh se numri 86. Njëkohësisht vlen edhe anasjelltas. Numri 86 është më i vogël se 138. Çfarë mund të themi? Ndërmjet dy numrave natyror me numër të ndryshëm shifrash, më i madh është ai që ka më tepër shifra. Pra, numri 138 është 3 shifror dhe numri 86 është 2 shifror. Prandaj, 138 është më i madh se 86. Vendosim këta numra në boshtin numerik. Shikojmë largësinë e këtyre numrave prej zeros. 86 dhe 138. Ai numër që është më larg djathta zeros ka vlerë më të madhe. Do thotë 138 është më i madh se 86. Apo, mund të themi se numri 86 është më afër numrit 0, që është origjina e boshtit numerik, se sa numri 138. Prandaj është më i vogël. Të krahasohen numrat që shihni në ekran. Mund të përdorni një fletore dhe laps për të mbajtur shënime që të keni saktësinë më të madhe në zgjidhjen e detyrës. Siç e mësuam rregullën më parë, numri 92 është më i vogël se numri 112. Pasi 92 është numër 2 shifror, kurse 112 është numër 3 shifror. Detyra e dytë, B. 1340 është numër 4 shifror. 989 është numër 3 shifror. Prandaj 1340 është më i madh se 989. Në praktik përdoret edhe shkrimi vertikal ku shifrat radhiten sipas pozicionit. Dhe pastaj bëhet krahasimi.
Duke filuan gaan ai mait vrem sekta dy numra jan me numër të barabart shifrash. Pra të dy jan numra 5 shifror. Krahasojmë shifrën e 5 që është e para nga e majta. Pasi 3 më i vogël se 5, atëherë numri 34782 është më i vogël se numri 59621. Ngjajshëm e zgjidhim edhe shembullin e 4. Numrat i vendosim në vertikalisht sipas pozicionit të shifrave. Çka vrem te ky numër? Të dy janë numra 5 shifror, por shifra e 10.000-sheve është e barabartë. Tani kërkojmë një dallim tjetër. Shkojmë të shifra e mijësheve, ku vrejmë se numri 6 është më i madh se numri 3. Prandaj, numri 76214 është më i madh se sa numri 73989. Mbani mend, krahasimi i dy numrave natyror me numër të barabart shifrash bëhet duke krahasuar me radh shifrat e tyre në vendet përkatëse, duke filluar nga shifra më e vjetër, duke vazhduar derisa të gjenden shifra me vlerat të ndryshme në vendet të njëjta. Më i madh është ai numër i cili në këtë vend ka shifrën më të madhe. Shembull, të renditen numrat si pas madhësis, duke filluar nga numri më i vogël deri te numri më i madhë. Besoj se nuk keni me pas vështirësi të dalloni, se numri më i vogël është 45269, pastaj 45521, pastaj 256674, më i vogël se 326719, më i vogël se 425961. Shembull. Tre fëmi hëngrën 13 mol. Arbri hëngri më tepër se se cili nga dy fëmijët e tjerë. Sa mund të jetë numri minimal i molve që hëngri arbri? Ashtu që se cili fëmi hëngri së paku një mol. Detyrën do të zgjidhni duke i provuar rezultatet për t'i plotësuar kushtet e detyrës. Nëse arbri i ka hangër 5 mol, dy fëmijët e tjerë kanë mundur të marrin nga 4 mol, për të formuar shumën 13. Tjetër mundësi është arbri 5, fëmiu i dytë 2 mol dhe i treti 6 mol. Kombinim tjetër është 5, 6, 2, pasaj 6, 2, 5, 6, 5, 2, 6, 3, 4, 6, 4, 3, pasaj kalojmë me 7 mol për arbrin, 3 për fëmijën e dytë,
3 për fëmijën e 3, 7 për arbrin, 2 fëmijën e 2, 4 fëmijën e 3, e të tjera. Pra e rrisim numrin e mollëve që i ka hangër arbri dhe mund të vazhdojmë kështu edhe më tutje, por neve detyra na ka pyetur cili është numri minimal, cili është më i vogli prej numrave në shtyllën e majtë, në shtyllën e parë. Pra, nga numra që shenin në ekran, numri më i vogël është 5. Kështu, mund të themi se arbri i hangri 5 mollë. Për punë të pavarur, ju sugjeroj të ushtroni nga libri Matematika 6, faqen 11, detyrat 4, 5, 6. Ju falenderoj për vëmendjen, shihemi në orët tjera.